Berisha i ka patur të dhënat e sistemit Teams apo ka patur informacione. Unë kam thënë dhe sot në deklaratën time, informacione publike edhe në studion e FFZ-ut janë bërë. Mbi përfshirjen e vllajt të kryeministrit në këtë afer janë bërë në mënyrë të vjushme. Por kjo nuk është shoqëruar me dokumenta zyrtare nga dosja e prokurisë apo me të dhënat e vendimeve të gjykatave. Po çështë këtu ka nisur vetëm me indicie, më zoti Bari. Së dyti është e vërtetë që mund të ketë patur më shumë se sa një bashkëpunëtor, po unë ju referova vendimit të gjykatës dhe vendimi i gjykatës flet për në orën 15:50 u fut në sheshin e pallatit mjeti Forstrat me tarka AA653DM me drejtues personin e paidentifikuar të moshës 45 vjeç me flok të shkurtra. Pra flet për këtë si person të pa identifikuar. Dhe ju referova këtij rasti duke qenë se përdorusi i makinës rezulton të ketë qenë Olsi Rama. Pytje, për të dalë zoti Fevziu se lam pa thën disa çështje që e përmendi pak edhe Eni dhe Spartaku. T'jap edhe dy informacione. 2-3 minuta, 35 minuta. Nuk u faji. Në dosjen, në dosjen e ky art me bë rrëfimin e në dosjen un ka marrë me qendrim politik. Në dosjen etika rrëfimit të tij problematike. Është krejt problematike. Zoti Fevziu. A mund të problematikën nuk e në dosje në prokuroris është e vërtet që përmëndet fakti që operacioni është dekonspiruar dhe Genci Gjigjo ka arritur të mos shkoj sepse të mos shkoj po i kompaton se ke për dhe rrugë që se nuk të duan ty, duan qytetarë unë s'ka marrë për ti formuar ty o bardhi më sumë ko dhe për jesim dhe fjallën për 4 dhe pastaj dhe s'kam shumë minuta dhe qytetarë do duhet të dinë që Genci Gjigjo është informuar, si thotë, dyshon prokuroria, dyshon gjykata apelit të zotit Barit. Prokuroria pra bazuar në të dhënat apelit thotë në konkluzionin tonë, në mendimin tonë thotë se ndëryrje. Në bazë të të dhënave që ka çuar prokuroria, pra është në dosje që ka dorëzuar prokuroria. Pra dyshohet që Genci Gjigjo, sepse grupi kriminal pasi u takua në Tiranë, kishin lënë takim në laborator. Dhe aty vendosi policia të ndërhyjë. I vetmi që nuk u arrestua, ishte Genci Gjigjo, i cili ishte nisur për në Xhibrak, dhe si pas vëzhgimit policor është kthyer në rreth rrotullimin e zonës Tegut, me shpeci Maramënse, dhe rezulton, thot prokuria, të ketë kaluar kufirin në mënyrë të palishëm në datën 14 janar. Çfar rezulton në 14 janar? Në 14 janar, shtetasi Olsi Rama ka kaluar kufirin e Republikës Shqipërisë në pikën kufitare të Morinës në orën 15:38 minuta dhe ndryshe si që janë regullat e përdorimit sistemit dhe si që është ligji për kufirin në Shqipëri, në sistemin Teams, janë fshirë të dhënat e automjetit me cilin ka kaluar. Po dinim që e fshirë se mund mos këtë kaluar. Po ka kaluar me automjet, si, ku ja, ja, po, hajde le të bëjmë. Po, qëndra pra atëherë, s'është fshirë? Si, jo, jo, është fshirë pra fshirë, nuk ka targ makine. Pra thuhet, ka kaluar, jep numrin e dokumentit identifikimit, datë 14/2015, ora 15:38, linja me cilën ka kaluar autovetur, pra ka kaluar me autovetur, në pikën e kalimit të kufitar të Morinës, dhe vendi i targës është Bosch. Pra ka kaluar me një automjet të paregjistruar. Dhe sigurisht që këtu ka një dyshim të arsyshëm, pari se nuk do duhet regjistrohet automjeti me cilin. Po, duhet të personi që ka qenë aty, sa jo do të kolaj. Zoti Bardi, për këtë që thatë, ju thatë që zoti Olsi Rama ka dalë në orën 15:38 minuta, është sakt? Dhe si pas timsit. Ndërkohë, dokumentat thonë këtu që policia, njësia vëzhgimit policore, pozicionuar në Xhibrak në orën 15:00, ka konstatuar shtetasit Ilir Hyseni, Arjan Dalipi dhe Gentian Gjonej, duke derdhur në pjesën e pasme të objektit në Xhibrak nga krau i magazinave, disa kova të mëdha dhe fuqime ngjyrë blu. Në orën 15:10 ka ndërhyrë policia në magazin. Nëse Genci Gjigja është njoftuar në 15 apo në 15:10 te rreth rrotullimit Tegut dhe ka ikur me shpejtësi, po themi
Nëse thuhet, po ku është? Ku e kemi? Ku e kemi? Ku e kemi? Si po themi? Po ku e kemi që ka ikur me shpejtësi Genci Xhixha? E ke në dosje në vendimin. Ma nxjerr, të lutem. Në vendimin e gjykatës. Po ma nxjerr, të lutem, ke cila faqe? Ke cila faqe? Zotri, në vendimin e gjykatës shkallës parë. Atëherë pyetja ime është si ka mundësi ka ikur Genci Xhixha për 38 minuta, ma nxjerr pra faqe. Po ja pra ku e ke? Për 38 minuta. Në pikën me pikën kufitarit Morinit, ma nxjerr se un po ta nxjerr saktë. Sa minuta i bie ka nxjerr zotri vendimin e gjykatës sa apeli? Po. Ndërkësa dokumenti që po të referoj un, po ta tregoj un, dokumenti që referohet 8 minuta në cilën orë të tegut në Morin. Në cilën orë pra po pyet? Pastoni e bën atë rrugë, sa e bën? 2 orë gjys. A mund ta përfundoj para herë nuk bëhet fjalë që është kthyer në orën 15 dhe nuk ka kush që është kthyer në orën 15. Dhe dyti as 15 e 10, as 15 e 30. Ajo që thash unë dhe që është në vendimin e gjykatës dhe më lejoni pa kohë sa të gjej faqen për katër dhe nuk kam përmendur vendimin. Përmendesh thuaj që Genci Xhixha sipas bisedave me ish djalin e kryeministrit kohës komunizmit thuhet që ishte në shtëpinë e tij dhe prandaj po ju pyes ku ka qenë Genci Xhixha dhe si ka mundësi nëse si operacioni është dekonspiruar për para orës si pas dosjes po të them operacioni është dekonspiruar për para orës a o zotë Haxhi a mund ta mbaroj këtë logjikën o zotë Haxhi a mund ta mbaroj si ka mundësi që u kapën pjesa tjetër e grupit u kap tjetër pjesa tjetër e grupit dhe u dekonspirua vetëm Genci Xhixha dhe Olci Rama. Dhe si ka mundësi këta persona nuk njoftuan dhe Sajmir Batkun që ju gjetën 18 kg kokainë në tani këto shkon pyet ato. Ne pra vëmë po të pyes për rrjedhën logjike të kokës. Fakti që ti dhe një të dhën. Fakti që ti dhe një të dhën. Eni, fundi dhe pasaj që dy shtetas po pastronin magazinën do të thotë që dhe ata ishin njoftuar. Po kur ishin njoftuar? Sigur. Kur, sepse ke bisedë mes personave të tjera pak më përpara. Po ç'i dhe ka kjo më? Ne po themi kur ka nikur, sepse Genci Xhixha dhe personat e tjerë do të parin që do njoftonte, do ishte Sajmir Batku i cili kishte kokainë. Ata lexoj pak të lutem, me që më pyete dhe me që deshe faqen, është në faqen 56 të vendimit. Ja ta lexoj unë. Në orën 10. Po jo, se s'mu të... Po më më dhe unë kam kohë, se kam kohë në orën 10:35 minuta, automjeti Mercedes-Benz me targa AA0810KM i drejtuar nga Genci Xhixha ka bërë dy herë rreth rrotullimin e Tegut dhe është nisur me shumë shpejtësi drejt Tiranës. Po. Thuhet në faqen 56 të vendimit të gjykatës shkallës parë. Po pra, po s'ka asnjë emergjencë ku e ke. Në orën 11:14 Klement Dalipi ka dalë nga laboratori. Po them, po Genci Xhixha i dua Klement Dalipi. Nëse është dekonspiruar operacioni. Dhe nga ora Spartak. Nuk ju kupton kush? E kupton. Publiku nga ora 10. Kur është dekonspiruar? Nuk ju kupton. Po e folni me baton të mos nikësh, nuk kupton publiku që po flisni. Se herë në nikë, na kupton, na kupton, nuk të kupton publiku. Ajo që po kupton, ti edhe je i pa qartë politikisht, edhe si refys, edhe të gjitha. Se s'ka ka fundit, e fundit, ka do të bërë, ka më bërë, ka më bërë, do të jesh i qesh që të kesh argumenta për të avroj. Po të më bërë, për argumenta, për komenta. Po, u ka i qërë nervos për argumenta. Po ka pyte, për atë pyte, komenta ju a keni dini ju që pronarja e mjetit që rezulton ligjërisht në sistem është motra e një ish ministre të Partisë Demokratike dhe nëse po, çfarë e lidh motrën e një ish ministre të Partisë Demokratike me këtë grup dhe me këtë makinë? A ka lëvizur motra e ish ministres? A ka lëvizur bashorti saj? A keni hulumtuar ju si Parti Demokratike gjatë këtyre ditëve? Se këta persona kanë patur lidhje apo jo shoqërore kriminale me këta persona? Së pari po është e vërtetë. Po pse s'i thu cila është me emra? Ja ta them unë ose s'ka më. Mos ka nevojë ta themi. Është Onela Vreku, shtetësia që rezulton pronare e makinës në këtë moment. Unë nuk e përmenda për sikundër të makinës tjetër figuron në emrin e zonjës Arta Dade, makina tjetër që unë kam përmendur. Por unë nuk po i përmend këto emra, makina tjetër e tretë që ka përdorur po grupi Olci Rama bashkë me të tjerët, është në pronësi të një prej aksionerëve të bankës Credins. Unë nuk po i përmend emrat, duke qenë se verifikimi që kam bërë, ja ta shpjegoj unë se nuk. Përmendi se dush prokurori për këtë. Ata mbaroi ta lutem. Verifikimi që kam bërë dhe sqarova në nisje të emisionit, ndodhet me pronësinë që kanë automjetet në këtë moment. Unë nuk e di si ka ecur
pronësia dhe kush e ka patur pronësin në 2014. Nuk e tregon sistemi, pra sistemi tregon pronarin e fundit të automjetit. Dhe kjo ishte arsyeja pse nuk i përmendë emrat, nuk ka asnjë merak dhe nuk mbroj askënd. Por nuk i përmenda sepse nuk e di nëse janë po të njëjtat pronar që kanë pasur në 2014. Pas kallëzimit që keni parë, s'kan qenë të njëjtë pronari, kërkojnë ndjesi për përmendim këtu në emision, se nuk kanë lidhje me ngjarjen. Nëse kanë qenë të njëjtën pronar, një dhën shtesë për prokurinë e posaçme që ditfrasë ta bërdhë dhe ti pyesi pse a kanë dhënë makinën Olsi Ramës. A kishit dhënat e Timsi dhe thatë kanë përdorur 17 udhime. Kjo makinë ka dalë 17 herë. Në këto 17 herë, a rezulton që ta ketë përdorur njëri tjetër jo, për vetëm 4 persona që ju keni përmendur? Ti the me data, ne ti më bën një pyetje se më bën pyetje teknike. Makina është përdorur në datën 18/4/2014, 21/4, 6/6, 8/6, 12/6, 11/7, 13/7, 8/8, e me radhë, pra 18 herë, dhe ja është përdorur vetëm nga 4 persona. Gentian Gjonaj, Olsi Rama, Gentian Gjonaj prap, pa, dhe në ultim të përbashkët të katër, Genci Gjigjo, Erman, Hoxha, me shumë gjasa prokuroria pas të marrë kallëzimin do t'ju thrasi si person që keni DNI. Deri tani do jam 4 minuta që jam. Do jeni gatshëm ju radh parë tregoni si keni siguruar këto dhëna sistemin Teams, sepse nuk janë në vendimin gjyqësor apo jo. Të dhënat e sistemit Teams për shtetasin jo, të tre të tjera po. Po pra të Olsit, kush ka ndërhyrë në këtë? Pra çudia është për të tre të tjerët të cilët kanë marrë të dhënat e tij. Do pas punoni, si i keni siguruar se kjo është pyetja dhe i keni qenë vitin 2018, si i keni siguruar? Sepse s'parë njëherë nuk thash që kam qenë vitin 2018. Jo, jo, them në bazë të asaj që publikuat sot, i keni nga vitin 2018. Si i keni siguruar është pyetja, më thënë. Tani, në qoftë se unë tregoj burimin se siguroj të dhënat, besoj, nuk kam më shqiptar që më beson mua të dhëna për t'i denoncuar. Kam një pyetje për zotin. Vetëm shkurt, lutem, po. Fare shkurt, do me thënë, në qoftë se ne do bënim një identikit të një njeriu këtu në studio, edhe ju jeni 5 burra këtu, dhe në qoftë se...